Tani, për ju gocat që jeni super perla, ju kam gjetur një faqe ku ka çdo produkt të punuar me perla. Faqja quhet Perla Bags, do gjeni çanta, aksesor, varëse çelësash, nuk e di çfarë do lloj gjëje të mundshme që është e punuar me dorë. Tani, shih çfarë kam marrë në këtë lloj perle. Është e gjitha kjo çanta, është e qëndisur me dorë, madje ka dhe një zinxhir të gjatë, edhe ja se si duket nga brenda, është goxha e madhe dhe nuk e di, domethënë, realisht nga afër është thjesht vepër arti. Ja si duket edhe me zinxhir perla. Te paketimi brenda kishte madje edhe një varëse çelësash në formë zemre. Kjo është me perla të bardha. Shumë, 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 shumë cute. Në qoftë se këto dy produkte nuk ju duken mjaftueshëm të mahnitshme, do ju le këtu disa produkte të tjera që mund të gjeni ke faqja dhe më besoni, do bini në dashuri.